E di, e di? A, ti mirisi që je. Që më të thonë sot, e fejumja jote, kë kështë bo miris? Qka i thu ti? Faleminderit. Era laknav që e bën shpijen? Era laknë, normal. Pyetja jone sot do të shkjo, çka ka dallim mirisi, ose çka kupton me fjalën miris? Mirisi pi parfimit. Parfim. Prej mirisit. Po, çka ka dallim mirisi pi parfimit? Ose çka dallon, çka i dallon? Ose çka kupton me fjalën miris? Më të thonë dikush, u, e pas kanë ba miris. Çka kupton? Nuk e di vallai. Menojmë, unë e di që ti e din. E di, e di? A, ti mirisi që je. Miris. Hajt. S'po bën I ka i tje? I Obiliqit. Emrin Miris, kur ta nish, çka kupton? Po njëjtë, kuptimin e ka, miris, parfim njëjtë. Po, njëjtë, po çka kupton? Me hi dikon e me thonë, o, Miris, çka kupton? Se di vallai. Unë e di që ti e din. S'po më kujtohet ty be. O, menoj mirë. Ring dang, ringi dang, o Miris, o Miris, a po vjen shkojna në Paris, po ta nimoj pak. Yes. Miris, hajde Miris, hajde Miris, Miris se pas kanë ba. Shka të kupton? Miris për Bajram. Parf. Tani mova. Miris, Kujtohet ty be. S'po më kujtohet. Menoj mirë, Miris. po tani moj une. Miris për Bajram. Shkam të të thonë? Au, Jera mirë, miris. i martum, Jo, lo. I fium. I fejum. Ha, kur dash me nuse, kur të thot nusja, kë kështë bo miris, qka i thu ti? Që më të thonë sot, e fejumja jote, kë kështë bo miris, qka i thu ti? Faleminderit. E, qka je bo ti nëse je bo miris? E ke thonë gati? Era? Era po qka? Era miris, era parfim, po qka? Kupton me miris? E kishin, ishe bo sot miris. Ring dong, a shkon pishin ti? Rrall. Rall, a di me notu? Po. Edhe rall edhe di me notua? Qa me bu që sot? A di me guma pa gumë? U më hip qof. Qysh? U më hip qof. Hip në qafë, kush mëj? Po më hip ti edhe une. Jo, unë e s'di, unë e kam fobi pi uj. Nëse je në qafë dikuj, edhe s'di me këcy, për me këcy, qysh dosh me këcy ma shpejt? A do më të kallëzo? Mi t'jash të gishtin. E, përshëndet. E, di shka do me thonë miris? Jo ty be. Qa? Miris do me thonë pastërti. Era mirë, pastërti, e kishin bo shpien miris. Barnatoret po bëjshin miris bre, parfim, ere mirë, pastërti. Vëllo me thonë drejtë, kina harru këto fjalë mo. A din më e re. Qysh i thu ti kur është diçka pastërti e madhe? Shumë e pasur. Shumë e pastër. A nuk i thu një miris jo, a? Jo, A hani lakra torshi? çdo dimër. Çdo dimër. A zini lakra mishe lakna? Zim po si ho. Seriozisht, a zini? Po. Era lakra që e bën shpijen? Era laknë, normal. Bra! A han vojtzime? Rrall. Rrall. A han hudër? Ja, subhanallah. Jo. E shka han ti? Buk. Buk me shka han bukën? Po i varet me çka ka. Veç çdo sen si jo. Po që sot kena buke lakna, a kishe hangër? Ja buk e çaj ho, më mirë. Seriozisht? E nëse sot na karoni mizë në gjëgëm çajt, a kishe pi çaj? Kisha pi. Seriozisht? E ke, me shka e kishe pi atëherë çajin? Me sheqer. Jo, me langmize. As përshëndet.